e di ku e ke lënë. Qyzi përgjigje. Apo je e malit? Ka, ka, ka pëlqy. Ka pëlqy tani. Tani, tani. Shpejt ta përqafoj ortakun tim mirë. Ajo e kupton veten këtu. Kini kujdes me epitetet që përdorni. Se një fjalë u tha atje dhe iku ajo goca. Nga goje vetë iku dje, okay? Ti kini kujdes kur përmend një emrin tim, nuk më thotë dot ajo e urta mua dashnore. Por e vesh. Dashnore kujt i thonë ta vetë, se më tha dashnore kujt jam. Po ta dje dashnore kujt i ka thënë surrat. Gjeje vetë dashnore ta. Rrina të jemi. Po jo mos e do të më bëj budallaç tani, u ngatrova, thot, a u ngatrove, a? Edhe Greta u ngatrua dje. Ça po bëhet këtu, më po po tani? Thot mu dashnore ajo, shore syve të saj. S'kam qenë ndonjëherë dashnore në jetën time të bëhem dashnore këtu. Sa idiot. Po ku ta tha atje? Po aty, aty, aty se nuk po ja varja fare, se kisha vajtur aty kisha mbyllur sytë dhe po qetësohesha. Një moment që ato vinë, sponsor, paguajnë edhe që të vinë këtu, edhe s'na bëjnë ne të bukura. Thjesht doja të qetësohesha. Nisi ajo, ja kjo dashnore Senaldos, apo e malit. Pa pikën e turpit, e pa cipa. Ishte ti se apo ja, ti shi. Ti shpëtove. Unë bëra debatin tim ika tani. Po pra shpëtove pra. Mos i kem ndruar rolin. Pse? Po ça, unë kam Një cigare ama. Winston kam. A, një cigare. E po, është këto të pi dënën e pisha vape. Është mos i kem ndruar rolin. Shqiponja, a? Shqiponjë është? Jo, shqiponja është e madhe o Gimbo. E madhe dhe krati ma kështu. Ka mëra loma të vogla shqiponja, tu shqiponja e modhës lind. E di, e di. A është këtu rrit? Po edhe këtu nuk tin shqiponja. Du male shqiponja. Po, more, për 28 në ndoshtë të në sillshin, që ke të volë? E ndoshta janë çu. Qa ditë? Ndoshta kanë emigrojnë dhe shqiponja. S'po din me kallzu. Po s'po du më me kallzu. S'po din me kallzu. Kam edhe 35 ditë, o Ke shok. qëndrim këtu prej Edhe ditës parë që ke 35 ardhur. ditë, o vllai. Oj! Ah, shumë vonë, eh? Po si isha të shku për shishe ujë, o Stenaldo. Hajde se e morëm. Na, se ta mora. E more? Po e mirit ishte. Leja të Mirë, treqe. po lë. Izo Kusho. Abdikanis. Kur erdhe? Sa krejt qafa. Dhe që është e që në të bosh kështu? Edhe sa të tjera që ndoshta nuk i dim. Para në me hongër 4 peshë, e disa rënë e ka më flytru. Rënë në vëtë. Po kjo çka? S'dini çka është loje. I pas i limin po si janë. Ore ça lojë këta janë Loli dhe komplet Colit. njerëz pa nivel, lojë. Burr të martuar u dash. Në pishinë, do me në pishinë të lutem. Aman, po. I panderuar jo zotri Xhaxhi Gerti, duke uruar që udhëtimi jot mbrëm Tiranë, Tiranë, të ketë shkuar mirë. Të njoftojmë me keqardhje që ne po martohemi në shtëpinë që ti vendose ta lëje mbrëm. Në këto kushte jeni i lutur të ndizni TV në dy kanalet BBVA 1 dhe 2 dhe ta ndiqni kurorëzimin e dashurisë sonë. Uroj dashuria jonë të të frymëzojë dhe të të bëjë të ndihesh më pak keq për veten tënde që nuk u bëre njeri i mirë kurrë. Gjithsesi të përshëndesim nga shtëpia më e famshme që ti po ëndërroje të dilje i fundit. Faleminderit që më keni shkruar fatin. Selin. Me shumë urrejtje dhe shporru! Po. Gimbo dhe Selin. Bravo, Xhaxhi Gerti! Je i vetmi që e mban në xhep. Po Prandaj unë të vlerësoj. Ej, po Bravo. Bravo. Ej, ju keni Urime. shkru fitoren në fund këtu. Ëndërroje të dalësh i fundit, ëndërron. Kyt, kyt nuk Ose arroj ndoshta kurrë. del i fundit si i Kam edhe dyti. fjalimin tan, po atë s'kan se e kanë lexu. Si moj vajzë, prap si ke puna ftesës ja bone Gimbos, prap, prap e e përdore A sa me mirë, Marçelsin. po ku jemi ortake, Prap, pa e prap. Prap, moj ti, Prap, prap. e përdore Gimbon dhe Gimbo Si ka ja mundësi futi moj Mirit. përdoru se njerëzit? Mirin e nxorri që Ama po ti ne- menon po. me zemër, jo me men ma, që ti po kontrollon Mirin Po, dhe ku mund ke të jetë ndonjë shanse master ti? plan, Miri po mendon. master plan i ju Ku ke dyve. shanse ti kontrollosh ti? Master plan. Ose li. Qa dim, ne s'dim gjë. Unë tani po filloj. Ju në qase se kuptoni, Prit. gjeni master planin, pse këto dy nuk zihen? Cila është gjëja e Ta përbashkët mes kuptojmë. Mateos dhe Selinit? Ma gjej pak o Rogert, Kush? gjëja e përbashkët mes Mateo dhe Selin në këtë lojë. Nuk di, unë s'kam Jo, atë. gjëja e përbashkët që kanë ato. E, analiza e Janë lojës. përdoruesa Ani ku t'jep si maksimalisht analizë, çdo lloj njeriu është si më shku te ku veterinori me Ajo, thonë gjë më tjetër, dhome. Kjo është, kjo është fakt. E di Kjo veç është fakt. Brikena. Brikena si kam lënë këshillën e di Kjo veç. është gjëja e përbashkët. Unë do mu fokusu Se ti e këtu. mundu mu fut si Zgate tre zë, si këngë. zë. Me Selin, Ja futi Selin Mirit, sepse Miri prap me zemër Pastaj qa që bëre? shkrihet para Selin Brikenën, për çdo gjë që ka lidhje me e Selin. Brikenën. Jo për ndjenja, ndjenja ti dini ju, po për lojë.